Schneeke de Zulle, der Ohrig Präsident, die Kommentator in Petrosos, Sigmund Rasnichi, der Ohrig Minister für Kultur in Niedersport, Zodri Arlaciego, der Ohrig Zodri Schalter, ich schluze Türe, Tritur, die Departamente des Sport in Makrasu, Antor de Gode, der Exekutiv, der Ohrig, drei Herr Kampion Olympik mit sich ziemlich trainiert, Zodri Pitambuba, der Ohrig Kampion Olympike, Tokio 2007, Sportist, Sponsor, Media, Kreativbranche und hier. Mir selbst. So ist das jedem Bock, um nur wenn die mich schon prüftet, für Sportisten da, dass die Jeff Pata, die Kischen und Ruhe, die nicht die Taschen in Kosovo in der Arena der Motore. Nun die Tour, die mir karten wir, die Session in den Mischen der Nüsterstadt, Komitee der Rübe Kosovo, Skobö, Antori, in Tüschen der Pärs, der Komitee der Olympik der Motore, dar simplu ce mă înțeles cu testul la vasul de ani de durată limite, de durată vreo fie oameni, deci nu încă o rapid era de următoare. Andai, pe crești, mă rau să ne cu să-i dite, comitetul în picul sus, ca în dosul, de băi doar, deci pe primele, pe campionul tău în limite, nu era cea cu o adesea ca să zice, trainierul este un cuplu ală, deci eu sportistul pe smoares, ce părbați oameni de durată fundit pe limite. Rasësaj, dhe të vëmën ndarën e pina të dërduar enkas për të ceremonin nga Komiteti Olimpik dhe Mëndarë. Kurse, krasë, jam të mirë që të një dhejmë të Tokyo 2020, ambitit më të suksesshëm në sportin e Kosovës. Së do të hapim në rrugë në drejtë Parisi 2024, në rrugë kjo që do të njësë me nëshkrimin e 22 bursave olimpike. Pa dashë këta zjasë më shumë, taj për një fjallë rastë të parën e Levizës Olimpike në Kosovë, presidenti në Svetë Masiqe. Shala ishin afrë zonës e medaljeve duke zënë vendet e shtata.
me mbyllin e tokës 2020, sot po hapim rrugën drejt Parisit 2024, ku do të nënshkruajmë bursat me 22 sportist të përzgjedhur nga Komisioni i Sportistëve, rrizkja që mund të ndryshojë varësisht nga performanca e tyre, e cila do të monitorohet vazhdimisht nga ky komision. Uroj që nga kjo listë prej 22 sportistëve që do të përfitojnë nga 250 deri në 1000 dollar në muaj, shumica e tyre të fitojnë dorë olimpike dhe 10% të Francës të udhtojnë me numër rekord sportistësh. 7500 dollar në muaj është shuma që ndonë solidariteti olimpiki të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar për bursistët. Ndërsa me vendimin e bordit ekzekutiv të Komitetit Olimpik Kosovës, ka shtuar edhe 1550 euro në muaj, që në total, për 2 vjetë e gjysë, dhe të ndohen 46500 euro, pa i ulajit të këtu për fitimin e tëra që të kja sportistët me dërgimin në kampi jashtë vendit, në mënyrë që të jenë sëmë të pregaditur për dohet e ashme olimpik, të dërgohet sportistët. Puna juaj është të pregaditimi dhe të jetë maksimumi, kurse puna juaj është jo të sy pushtet. Bashkarisht në fizim barë dhe rutimin gjatë dhe në Parisit. Faleminderit president, edhe sot na nderon me pranimin e tij ministri Çiku, me të cilin kupu dhe federata sportive kanë një bashkëpunim të frytshëm. Zë Çiku, fjalë për ju. Pjesëmarrja në gara nuk duhet të jetë çudimi për të cilin flasim ndërkohë. Kjo datë për Kosovë është pranuar në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, shtetë e rëndësishme, sepse këtu fituan të drejtën të jenë pjesë e arenave sportive ndërkombëtare. Gjeneratat e shumta të sportistëve kosovar nuk e kishin këtë mundësi. Andaj, tash në këtë periudhë, të gjithë së bashku duhet të shkojmë në garën ndërkombëtare, jo vetëm në pjesëmarrje, po për të fituar. Ne shkojmë për të fituar, sepse kemi të shmuar që mund. 22 sportist nga 9 sportet të ndryshme, pa dyshim që numri më i madh nga sporti i judës, sot do të shpërblehet në kursa olimpike Paris 2024. Është kënaqësi shumë e madhe, kur në listën e bursistëve për Paris shoh emrat të sportistëve që ishin edhe në Tokyo. Karriera e sportistëve duhet të jetë e shkurt në raport me komisionin të tjerë, mirë po konsideruat që se cili prej jush keni filluar të mirë në me sport qysh në moshtë të hershme, nuk duhet të jetë rutinë të kje shkurtë. Të gjithë së bashku duhet të përmenë e kryer mundësi që sportistët me talent të vullnet të imbajnë gjatë në ljurë. Para se të flasë për Paris, dua të përshëndes dhe të falendurë sportistët olimpik të Tokyo 2020. Në cije madhe që sot janë këtu në mesin.
kësaj radhës që asë njerë më parë, cikli olimpik është më i shkurt, mirë po kjo duket tjetë edhe më rrugë e gjatë, me shumë punë e ndjerës ju përre për parë. Dhe të jurë e shumë suksese në procesin stërvitor dhe përgatitor drejt Parisit 2024, jo vetëm juve, për të gjithë sportistëve që kanë qëllim të përfaqësojnë Kosovën në arenën e botës. Shpresoj shumë që në Paris të shkojmë me më shumë norma olimpike, në më shumë sporte dhe të kthehemi me më shumë medalje. Besoj që nga tash do të fillojmë përgatitjet edhe për LA 2028. Të identifikojmë potencialin që nga tash e të punojmë pa ndarje. Medaljet nuk fitohen brenda natës dhe këtë nëse mire të ndritoni dhe klubistët e tij. Por një gjë e kanë të përbashkët, apo mbesin për gjithë. Si shtet që rrugtimin e sukseseve dhe fronteve në sport e kemi nisur shumë mirë, besoj shumë që kjo do të vazhdoj edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë, shumë suksese të gjithëve dhe në përmbyllje. Lejoni që ju siguroj që për arritjen e gjitha këtyre objektivave dhe qëllimeve sportive ndërkombëtare, Ministrinë e Sportit dhe Qeverinë e Kosovës i keni aty për t'i përmbushur të gjitha detyrimet që i keni dhe për t'i realizuar të gjitha pritjet, natyrisht gjithmonë në ndihmën e organizatorëve sportive të Kosovës. Ju falenderoj. Faleminderit ministër. Për na folur për suksesin në Tokyo, për ndarjen e premjeve nga Komiteti Olimpik i Kosovës për kampionet olimpike, si dhe ndikimin që kanë bursat olimpike drejt olimpiadës, ftoj të na flasë Dirsa Mpuga. Media dhe gjithë ju që një ndirë krenar me sukseset e distrijas dhe tunit
juftoj që në fasën zyrtare IFBK-RG së dhe dita fundit të votoni për tonin si trajneri me arritjet më të mëdha për vitin 2021 dhe distria si gjudisja më mirë në botë për vitin 2021. Sot në ora 24 për fundon procesi votimit mund të votoni edhe ju që keni votuar deri tash. Pandirës, dhe tani po vazhdoj me ceremonin e ndarës së shpërblimeve. Do të njësim me sportistën më të rejtë që mori pjesë në lojrat olimpike Tokyo 2020, 16 vjeqarën Eda Zeqiri nëtë. Këta jetë. Dhe këtë janë ndarë shpërblimin Edës, këtoj përfajsusin nga sponsorin nga televizioni Kosovës, si dhe mështërusin e detyrës në drejtori i Departamentit të Sportit në Ministrinë për Kulturën e Sport, zotëri Fik Reçati. Përndryshe Artani është producent ekzekutiv i programit të sportit në RTK-s, sot jam zonë venin në këtë, por nuk do të të cërmi tjera nuk do tjetë së reqë Artani. Sportist, dy medalje të artë olimpike, por përfasim i den edhe nga sportist të tjere. E tha presidentin më erët, që Engzën Shora dhe Akil Gjakova ishen shumë nga zonës të medalje. Uroj që me pare që... Ka mërë dhe demi edhës e vazhdoj me nëtë, është Olti Kondiroli. Për të jam dorë shpërbimin, fitoj përfasusën e Kosova Presit, mentalisht jemi gjithçka duke shkuar live for sponsorit të media Kosovës. Dhe gjithashtu ftoj edhe antarën e burë të Komitetit Olimpik Kosovës, Zotrin Musa Selimi, që të bëjë ndarjen e vit. Dojmë me shqentarin, Dridan Ibrahimi, gjithë sportistët pjesmarës, janë shpërbyrë me nga 500 euro. Shumë a totale shpërbimit ka qenë 30 euro nga të hyra të Komitetit të Olimpik Kosovës, të hyra këto të siguruara nga sponsorët tonë. Për që ndorë shpërbimin, Dridan që të i përfasusin e Olives, përfasusin fatë, me ndoha që është që ta shtu pëtëj edhe antarën e bordit të Komitetit Olimpik Kosovës, të zinë Bujar Tërjak. Pandirë Drilën, vazhdoj me shkronjën D, boksi për erë të parë për pasuan e lojrat olimpike dhe të dojmë dhe njëta sadikë. Shkërbimin dhe të janë dojë për pasu si Toyotës, si dhe antari Bortex dhe Zotria Nëmala. Atletikën, ftoj Musa Ajdari, cili njëherë të është antari Komitetit Ekzekutiv të Kokut, për të antarë shmimin, ftoj përfasusin e tipit, nëse kemi praneshëm. Nëse jo, ftoj në presidentin Komitetit Olimpik Kosovës. Ftoj në presidentin e Komitetit Olimpik Kosovës, Zotëri Eugen Saracini, të antarë të pishurimit.
Anglierit edhe mundja u përfaqësua për herë të parë në lojrat olimpike. Është Exxon Shona, të cilin shpresojmë se ta përfaqësojë në Paris 2024. Të Exxonin, të Marshullimin, të cilin do t'ja ndoj në presidenti kokët, zotë Milan Klimendi. Shtatin në lojrat olimpike, po ashtu edhe Akil Gjakoa me 3 fitore, ndalë në qerek finale. Saj me presidentin tjetër të komitetit olimpik Kosovës, të Gazmir Madjunin t'ja ndoj të kjo shërbimet. Sot nga më bëjnë Lariona Kuka dhe Majlinda Kelmendi, të cilat janë jashtë vendit, por për ta marrë shpërblimin këtë sekretarin e Federatës së Gjyqës Kosovës, Zotin Kara Marina, që ti marrë të bëja shpërblimin, të cilat do të ndonë sërish nga Kazan Madjuni. Praneshme nuk e kemi as kampionë olimpike Distria Krasniqi, e cila ndodhë në Paris të Francës, ku po vazhdojnë garat në ligën e kampionëve, mirë po shpërblimin për Distria dhe shpërblimin për vete, eftojnë ta marrë në të Kuka. Shpërblimin dhe të dalët nga presidenti Kukut, Sve Krasniqi dhe Ministri për Kulturin i dhe Sport, Zotëri Arla Qeku. Presidenta dhe ministrin i ndalin në bindë. Dhe i ftoj tani që me një duar trukitje ta mirë presim kampionin tonë olimpike Nora Gjakoa. Kampione olimpike do t'i takoj Qeku në birë vjetë një anë. Kërëj që kjo shumë të rritë për Paris 2024. Qeku për Qekun. Kujtojmë që krasë të shpërbimin atërish që edhe Ministeria për Kulturimi dhe Sport ka shpërbyrë kampionit të në olimpike bazuar në rregullorët që janë në fuqi. Atëherë këtu i themi faleminderit Tokyo 2020 dhe tani të hapim rrugën drejt Parisit 2024 kur kanë mbetur vetëm edhe 2 vjetë e gjysë. Do shta duke në shumë, për 2 vjetë e gjysë shkujmë shpetë. Ta nisim me grupin e sportistëve, të cilët naturisht se do t'kjem përkrahje, por që nuk do t'jetë përkrahje e një. E gjithë kjo përkrahje, e gjithë kjo ndarje është bërë nga komisioni sportistëve, për që ka shkëmëzoj rasin të i fandere, komisioni sportistëve në kryje me kryetarin Zotrin Musa Selimin. Një të artërkiti mundësish. Mos me ndërën që ka qenë letë. Se sigurisht që ka merituar do shalë shumë të tjerë, mirë po, kje një listë prej 22 sportistëve nuk do të tësë se nuk do të ndryshej në të apën, dhe komisioni sportistë e ka për obligim që ta monitoroj performancën e tyre dhe dikush mund të largohet nga lisa dhe dikush tjetër të hyri në listë. Pra ndaj mos
të mos të shpërohen të tjerë që nuk janë në listë, sepse kjo listë mund të ndryshojë vazhdimisht në bazë të performancës së sportistëve. Vazhdojmë sërish me Eda Zeqiri, se duke të pojnë njësë bërë Eda. Këtojmë gjithashtu presidentin e Komitetit Olimpik Kosovës që të ndrojnë të avim për të në shkruar kontratët për busa Olimpike 2020, gjithashtu këtojnë e sekretarin e përgjithshëm, Besim Alitin, nëse kemi një përpastus të federatës së nukit të pranishëm. Kontratat do të nënshkruan me sportistin dhe përfaqësuesin e federatës. Okej, okay, ftojmë trajnerin, Besedar Shkala, i cili po ashtu ishte një lojrat olimpike bashkë me Edën dhe Ultin. Komiteti Olimpik Kosovës fol solidaritetit olimpik të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar po dhe fol të hyra të veta do t'i dojë shumë nga $250 deri në $1000 për 22 sportistë deri në lojrat olimpike Paris 2024. Ndjerët Eda, vazhdoj me Albion Imeri nga triathloni. Një foto e përbashkët. Ftoj me njerë Albionin dhe përfaqësuesin e federatës e triathlonit. Falënderit Albion, vazhdoj me Alaudin Sumën nga Atletika. Alaudini është Helsi Gjyrës dhe i diskut. Shpres e Atletikës. Dhe fëllëmi që vazhdoj për pasusin e federatës kryetarit Zuzin Alit Slimani, për i ndjes duke folje për Alaudinit. Falënderit Alaudin, vazhdoj me boksin Patriot Behrami, ka ndi 5 milionat e kërpionin mes 2019. Gjithashtu ftoj në përfaqësuesin e federatës, sekretari përgjithshëm Zvilatin Demulli. Dhe patriot, vazhdojmë Gresa Pakroqi Atletik, ftojmë gjithashtu përfaqësuesin e federatës, do të vijë pas si shpesh kryetari të dalë në binë.
lirë Gresa, vazhdojmë sërish me bosë shpëtim Bajoku. Andjeri Shvedim, Arnesa Gushi të e gëndët. Këtojnë gjithashtu, në pasusin e federatës, shkrytori, se të mikim bëvori. Vazhdoj me gjullën, shpati Zekaj, vazhdoj të përpasusin e federatës. Falemderit shpat, kërabit të thëmë qëndrojë janë dhe në tavolin, këtojnë Flaka Lodgjën, po ashtë nga gjithë. Flaka ishte sparin partnerit, Distria Krasniqi dhe Tokio 2020. Falemderit Floka, vazhdojmë tek shigjetaria, Edit Vëroni, të dhe përfaqësuesin e federatës, njëherë kryetarin, zotin Agrumala. Dalë nga dalë povinë tek fundi, sigurisht që nuk i kemi gjithë praneshëm, pasi Laura Fazlio dhe Kësria Krasniqi ndodhën në gara. Sigurisht ato duhet me nënshkrua një moment tjetër. Edi është përfaqësuesi vetëm nga shigjetaria, njësoj si që është edhe Nexhat Sahiti nga sporti shqiptarisë. Të i Nexhatin bashkë me përfaqësuesin e federatës, sekretarin e përgjithshëm, zotin Dyrton Seliu.
Andrija Qentaria, vazhdojmë sërish me boks, Donjeta Sadiku. Dhe hera fundit edhe për zotrin Demolli si del. Në shkruar. Dhe e dithemi do njëtës, dhe eftoj që me një duar të rokitjet të apresim kampionën. Të apresim kampionën olimpike për të rinë të vetëmën në Kosovë, kampionën olimpike për të reja, Erza Muminović. Pa nëse që kujem mirë, bjen që 4 medalje olimpike kime, 3 për senior dhe 1 për të reja. Pandirit Erza dhe rada është për kampionin tjetër, është kampioni i festivalit ose thënë më mirë i lojrave evropiane për të rinë, atleti Muhammed Ramadani. Këtoj se Muhammed i ta presë me një Eduard Regiti, që ta shumë të jetër kërëtome federatës atletike, zotin Ali Sulejmani një jetë antar i Vortex të kukut dhe kontribuës shumë vjeqarë në sport që nga pavarësimi i sportin kosovarë. Medaliste të bronzë botërore për vitin 2021 në kategorinë juniore. Falënderit dhe sukses e Metit, vazhdojmë me mundjen, Egzon Shala. Pandirët e Gzonit dhe Gjencit. Dhe tani vjen kampioni Evropës për senior dhe i shtatin i lojrat olimpike, Akil Gjakova. Vitin më i sukseshëm edhe për Akilin.
vazhdojmë me familjen Gjakova. Kemi nderin të aftojmë kampionë olimpike Nora Gjakova. Dy kampionët olimpike do të përkrahen me shumën $1,000 në muaj. Me kësë shumë është përkrahur edhe Majlina Kelmendi për Tokyo 2020. Urojmë të jetë shumë me fat edhe për Paris 2024. Në orën do të ndalim pak më shumë në bindë, sepse do të marrë fjallin në emër të gjithë sportistëve dhe po ashtu ftoj të gjithë bursistët që dalin në bindë të bëjmë një foto të përbashkët. Nora, mikrofoni për ju. Dëshiroj gjithë sportistëve që po dëshiroj me fillu këtë rrugëtim, fat edhe shumë shëndet, edhe letjen nga shumë u përballë me sfida shumëta, sepse nuk pa me qenë lehtë. Unë rezultatin më të madhe kom arrit pothuajse në vitin e fundit, kështu që nëse jeni të vendosur po dyshim që keni me arrit gjitha sfida, tash për Klojin e kemi, na mbetet veç me punu shumë edhe normal me pas paraqitje sa më të mirë në Lojë Olimpike. Nora, e këpasoj sportistët, kurse sportistët të ekzonin për një fjallë rosti dhe gjithë sportistët dolin në bindë të apim një fotot për bashkët. Sportistët, bursist olimpik Paris 2024. Falënderoj shumë për fjallën. Falënderoj të gjithë të pranishëm e tur, ministrin e kulturës të ministrit të sportit, presidentin Ismet Krasniqi, sekretarin e komitetit olimpik, sekretarin Gjeton Kullo. Unë si sportist kisha dashur të falenderoj shumë për këto bursa, që janë shumë motivim dhe nga shtim përpara që të ecëm sa më ofër rezultate olimpike. Nëse mund të japësim me një bursë olimpike, shpresojmë që të norma do të marrim 2 ose 3. Dhe vetëm kisha dashur të përmbyll me një thënie të mjeshtrit son Zuic, që thotë se asnjë art nuk është më e vështirë se sa ndeshja në fushë betejë. Faleminderit. Yllë e shumë mirë, fa ndirë të egzënd. Yllës për një fotot për bashkë të rënditi me disi, disa më poshtë, një të vazhdojnë edhe tutje, që ta bujmë të gjithë një fotot për bashkë të mbejë të kujtim. Ashtu si që kishim në baner, falënderit Tokyo, po e përfundojmë, shihemi në Paris 2024, me shpresën se shumica nga ta sportistë do të na përvasojnë edhe me dorën olimpike. Gjithashtu, juftoj që në katën e parë, të jemi së bashku në drejkën e organizuar nga Komiteti Olimpik.